Përshëndetje Jurgen. Për shëndetje, Loneza. Si vinë këtë dy skuadra në këtë përbalje me njëra tjetërën. Për të thonë që ndryshë nga vitet e fundit, për hertë parë mund të kemi një diferencë ka gjithë voglë në derbin e katërt mes dy skuadrave të kërë për shkak se të dyja skuadrat. Uh, pretendojnë vëndet e para në klasifikim. Partizani është në garë për titullin kampion, është një nga skuadrat pretendente uh, duke luftuar në një betej, le themi mjaftash për me Teutën, por pse jo dhe me vllazni dhe me laçin që deri diku janë paksa më mbrapa, por asgjë nuk do të thotë sepse kanë mbetur ende shumë javë deri në fund, ndërkohë që në anën tjetër të kemi Tiranën e cila pretendon të arrijë zonën europiane, është një objektiv deklaruar, nuk do të harruar që ata janë kampionët në fuqi dhe një derbi ka një pesh tjetër, ka një specifik më të veçantë, vetëra njerëz të deklarojnë dhe e pranojnë që në një takim të tillë, në një sfidë ku emocioni në një farë mënyrë peshon dhe ka një vend të veçantë, gjithçka mund të ndodhë, asnjëherë nuk i dihet se si, si mund të jetë rezultati. Kemi pasur specifikat dhe dinamika të ndryshme në vitet e fundit, kemi pasur një dominim të Partizanit që për vite me radhë arriti që ta e, të mos mundej nga skuadra e Tiranës, ndërkohë që në anën tjetër Bardhe Blu morën hak duke regjistruar një fitore edicionin e shkuar 5-2, një fitore mjaft thellë që në një farë mënyrë riktheu dhe krenarin të këbar blut. Mbetet për të parë se qëpar të, të dhuroj dhe derbi i 4 të i këti edicion, i ndoshta mirë nësishmi për fatin e të dyja skuadrave, sepse mund tjetë ndoshta jo përcaktues apo vendimtar për verdiktin final, por shumë përcaktues për rrugën që do të ndiqet në tre avet e mbetura që uh, janë deri në fund të kambinatit. Po, letë mbetem i pikërisht këtu, Jurgen, sa vendimtare do tjetë kjo ndeshje për objektivat e të dyja skuadrave? Sigurisht, si se ceka dhe pak më herët, tek partizani janë të vedishëm që një hapi gabuar, vetëm pak javë para fundit, mund tjetë ndoshta i pak rikuperueshëm rikuperu sa i takon luftës për titull. Por gjithë shka, do të mbetet dhe të këpërbaljet e skuadrave të tjera. Nuk duhet harrojmë që të uta ka një ndeshje delikate me Kastriotin, ndërkoj që në anën tjetër edhe laci do të kërkoj maksimumin me Skanderbeon, për t'ju afruar dhe për të shpresuar që dy skuadrat që kryesojnë kampionatin të bëjnë hapa të gabuar dhe të rikthehet në garë për titull, do të ketë një përballje direkte mes Teutës dhe Partizanit, në qoftë se kjo është shumë e rëndësishme, ajo do të jetë vërtet shumë përcaktuese dhe ndoshta mund të përcaktohet dhe skuadra kampione e Shqipërisë për këtë sezon me me shumë peripecish le të themin. Sa do i mungojnë tifozët futbolistve dhe futbolit dhe Ana jelë gjithashtu në këtë derbi? Kur thua derbi në një farë mënyrë e ke thënë shumë të shka për tifozët e krejë qytetit, sepse e ndje një jashtë zakonin shumë disa batuta që mund të përmëndën shpesherë dhe në studio televizive apo dhe mes tifozëve një derbi, ndo është më shumë se sa dhe vetituli të pak të në është përmëndur apo është thënë shpesherë që një derbi ka një vlerë shumë të madhe se sa ndo është trofeu është diçka e tillë është provuar Morale. dhe edicionin kur Partizani arriti të shpalli kampion ishte mjaft emblematike për ta sepse ndodhi që të shpalli në stadiumin e rivalëve të tyre të përjetshëm dhe përballë tyre pikërisht përballë Tiranës. Në edicionin aktual kemi një specifik ku Partizani sërish garon për titull dhe mungesa e tifozëve është një element shumë i rëndësishëm për dalë konkretisht tek pyetja që ju më drejtuat pa tifoz, futboli nuk ka të njëtë atë nuk ka të njëtë emocion fund-fundit, futboli luhet për tifozët dhe janë ata, ndoshta një farë mënyre dhe arsye kresore, pse është dhe ndoshta sporti më i shumë dëshiruar, pa tifoz në shkallë të stadiumit, nuk janë njëra ashtu si zdojt ishin sa do spektakulare tjetë letëthemi ndeshja, pa tifoz nuk e ka atë status apo atë vënd që i takon një derbi si ky mes partizanit dhe tiranës. Urojmë që të kthehen sa më shpet në shkallët e stadiumit i fozët edhe të mbështesin lojtarët e të të preferuar e sidomos skuadrat e zemrës. Falim Jurgen.